Rama i mbështet gratë. Rama? Rama me kjo nuk i thot, shkova mos më çaj bisën. E ne pere e din Romën, ta keme bëj top top, më më që du. Po nuk e bëna top top, në automatik, mos më thash një ke gumlej. Po Berishën. A, ja Berishën, ja. E do, a? Berisha është i ndershëm. Ku e diti që është i ndershëm? Ah, shumë i ndershëm. Zhduku, zhduku. Do të thoshte hajde nënë të përqafoj njëherë. Kush? Ai? Ai të përqafoj? Asnjëherë. S'ke të po. Si je? A je mirë? Po, po ti ke qenë personazhi më fantastik. E ka shit Shqipninë. Ku t'ja ka shit? Kon e kon? Zezve, bardhve, kon e kon? Dëgjo, Rama. Kon? A kjo është ajo që kam marrë atë ditun? A, kjo, kjo era. Pse mi... Dëgjo, nuk të ka, nuk të ka marrë malli për mua. Të lutem, mos më merr më me kamë. E, nuk të ka po marrë malli. Nuk ka kapin. Nuk e çan kokën fare. Ti janë më nuk me mli, se s'më ka li kush. Po pse ke frikë edhe thua jo? Ha? Pse ke frikë thua jo? Si? Ja, ja, po. Si je? A je mirë? Po, po ti ke qenë personazhi më fantastik. Ka djalje në krejt. Pse? Pse ke del, koma, pse ke Ti dole shumë bukur. A e pe si i kishe komente? A je mirë njëherë. Ti a je mirë? Me shëndet. A ke frikë nga njeri? Unë? E ne pere e di Romën, ta keme bëj top top, më më që du. Po nuk e bëna top top, në automatik, mos më thash një ke gumlej. Po Berishën. A, ja Berishën, ja. E do, a? Berisha është i ndershëm. Ku e diti që është i ndershëm? Oh, shumë i ndershëm. Unë them nuk është i ndershëm. Nuk e qa mi thonë, ai nuk E kam parë unë me njërën. Ai nuk ka prostituta, pik. Se Rama ka prostituta? Ndash merën, Moj. A kem komitet. Se me pse, pse Rama ka prostituta? Rama krejt prostituta e ka. Krejt, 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 krejt. Dale ta vej që ka ma se je e madhe. Pse e ke kaq keq me Ramën? Ha? Pse e ke kaq keq me Ramën? Rama e shin themel qeverinë me në. Jo, nuk të vret, nuk të vret, për zotin. Pse e ke kaq keq me Ramën? E shin themel, e shin themel. Edhe Berisha ashtu e. Jo, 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 jo. Mirë, mund të njëni ka ajo i ndershëm. Për po ku e diti që është i ndershëm? Ah, shumë i ndershëm, pik. A e ke parë ti? E kum pa për qeftën. Ku e ke pa? Ka, ka 35 vjetë për ato. Nëse do ta kishe Ramën këtu përballë, ça do t'i thoja? Ha? Nëse do ta kishe Ramën përballë. Hik, zhduku, zhduku. Do të thoshte hajde nënë të përqafoj njëherë. Kush? Ai? Ai të përqafoj? Asnjëherë. S'ke të përqafoj prostitutat e atone. Mu jë. Mu jë. Mu jë. Mu jë. Unë nuk jam me... Unë jam 76 vjeç që të shtej. Por pas do të ai t'i shkrujt keq që do llafi. Po ti po, unë s'jam të pyetje. Dëgjo. Po Berisha nëse të vinte këtu ça t'i thoja? Qishtu? Do ta përqafoja? Do të kisha dal në pozo. Do të pozoja kështu. Kom dal një. Ha, po pse po, do kaq shumë Berisha? Më ke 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 shiki klub. Kom dal. Pse do kaq shumë Berishën? Berisha nuk e shem qit farë fe. Ai e kruposi Shqipnin. Ai e ka oh, shit. E ka shit Shqipnin. Ku t'ja ka shit? Kon e kon. Zezve, bardhve, kon e kon. Dëgjo, Rama. Kon e kon. Rama i mbështet gratë. Rama? Rama me kjo nuk i thot, shkova mos më çaj bisën. E, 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 mos e diskuto. Kur ja ka thënë Rama? E ka thonë më në televizor, në pe pa për natë televizorin. A, e shikon, a? Si një natë për natë. Po pa, do të më qitnin kamera, po për zotin këtë u shof dhe të më bështenjë. Më plasja. Do mbrapësh dhe mua si Ramën? Qa tonë? Ha? Edhe mua si Ramën? Ki qonë nga e rrezikshëm. Edhe mua si Ramën? Kjo nga ma Nga thonë si e zërru një herë atje. Rash një herë atje, unë ngrita prap, më ndihmoi Rama, m'i pagoi të gjitha. Rama ka, ka një muj mu. M'i pagoi të gjitha në spital. Jam të jashtë edukatës. Dëgjo, m'i pagoi të gjitha në spital. Po pranoj që Rama është i mirë. Gjëroj me, me dejon. Nuk është. Po pse e urren kaq shumë? Nuk është, janë të urrej krejt. Pse? Jo vetëm. Krejt. Mirë, më fal, çfarë të ka bërë? Krejt, krejt, krejt pensionet jo. La bileja, çfarë çfarë ke prej atij? Hajde të përqafoj. Çfarë ke prej atij? Gjithë të mirat kemi, gjithë të mirat. Mirë, më ke çik koma për zotin, po për po zotin. Po si mos e qit ty më Po për jo, ti sa jam. Më puth një. Jo, sa jam. Të puth. Të puth dhe unë me Ramën bashkë. Je A shumë ke e po, mirë. a je ke pirarja? I, ka nga piraj. Ah, pa e kum po, se s'tu kum po. Pa je privat, Ku po e qon lopën? në tokë të vet. Në tokë neve, Po, në tokë të vet. vetëm këtë lopë ka. Po, vështirë. A je e lodhur? Ja, nuk lodhem ndërsa. A je mërzitur? Kam nusët e kam ato. E mirë, shyqyr. Po, çfarë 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 bojnë 220.000 lek? Çfarë Asi bojnë? gjë. Ha? Asi gjë. Me çfarë blej? Sa dalish pazar për udë, marohen. Janë shtrentuar, a? Për zotin je shumë e Enver fortë, bravo. Hërza kishte qonë cup, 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 ta puthish. Ke kom të ke kryet, në Jo, varr. jo, jo, jo. Në në varr, s'kesh ta puthish. Jo, jo, jo. Unë kom qenë e persekutu me Amir, ku kom lenë në fush, në burrel kom lenë, në qytet, mu si më shet keqe. Po erdha në katon, mora burrin me dashni, E mu si, dashurove. po për zotin Si e dashurove? Qashtu ma e posh. Por, Enver Hoxha kishte qenë i nërshëm. A ma ik qaj ndershëm Enver Hoxha Shumë i tani. mirë. Për, këtu ja fut kot. Enver Hoxha preu shpatën një herë për situatën. Pik. Nuk vjen. Është e madhe për zotin. Pafshi. Ashtë që janë tura. A e mbani mend këtë personazhin fantastik? Thua edhe një herë këtë shprehjen e fundit. Enver Hoxha, Enver Hoxha preu shpatën një herë për situatën. një herë për situatën. E truj zoti. Ai është klish. Klish i thërmit. Pik. Klish i thërmit. O zoti madh. E, mos e Kur diskuto. ja ka thënë Rama? E ka thonë mo në televizorin, pe pa për natë televizorin. A, e shikon, a? Si një natë për natë. Po pa, do të më qitnin kamera, po për zotin këtë u shoh do të më vështin. Më plasja. Do mbrapësh dhe mua si Ramën? Qa tonë? A? Edhe mua si Ramën? Ki qonë nga i rrezikshëm. Edhe mua si Ramën? Qonë nga mafioz. Nga në thonë si e dërru një herë atje. Rash njëra atje, u Shi, shi, ngrita shi, ka prap, shpëtu. më ndihmoi Rama, mi pagoi të gjitha. Rama ka, ka një muj mu. Mi pagoi të gjitha në Jam të fërë spital. jashtë edukatës. Dëgjoj, mi pagoi të gjitha në spital. Nje- Po pranoi me- që Rama është i mirë. Ngjëroj me, me lejon. Nuk është. Po sa pse e do që urren ashtu. kaq shumë? Nuk moj? është, janë të urrej krejt. Pse? Jo vetëm. Krejt, Mirë, më fal, çfarë të ka bërë ty? krejt, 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 pensionet jo. La bileja, çfarë, çfarë ke Hajde. pri ati? Hajde të përqafoj të. Çfarë ke pri ati? Gjithë të mirat kemi, gjithë të mirat. Mirë, më ke qitë në koma për zotin, po për Po si zotin. mos u qitë ty më the. Po për jo, ti sa jam, ashtu Më si puth jam. një herë. Jo, ashtu si jam. Mua. Të puth. ai, Të jo. puth dhe unë me Ramën Të bashkë. përqafoj. Je A shumë ke e po, mirë. a je ke pirarja? I, ka nga piraj. Ah, pa e kum po, se s'tu kum po. Pa je privat, Ku po e qon lopën? në tokë të vet. Në tokë neve, Po, në tokë të vet. vetëm këtë lopë ka. Po, vështirë. A je e lodhur? Ja, nuk lodhem ndërsa. A je mërzitur? Kam nusët e kam ato. E mirë, shyqyr. Po, çfarë çfarë merr, çfarë bojnë 220.000 lek? Çfarë Asi bojnë? gjë. Ha? Asi gjë. Me çfarë blej? Sa dalish pazar për udë, marohen. Janë shtrentuar, a? Për zotin je shumë e fortë, Enver bravo. Hoxha kishte qenë cup, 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 ta puthish. Ke kom të ke kryet, në Jo, varr. jo, jo, jo. Në në varr, s'kesh ta puthish. Jo, jo, jo. Unë kom qenë e persekutu me Amir, ku kom lenë në fush, në burrel kom lenë, në qytet, mu si më shet keqe. Po erdha në katon, mora burrin me dashni, E mu si, dashurove. po për zotin Si e dashurove? Qashtu ma e posh. Por, Enver Hoxha kishte qenë i nërshëm. A ma ik qaj ndershëm Enver Hoxha Shumë i tani. mirë. Për, këtu ja fut kot. Enver Hoxha preu shpatën një herë për situatën. Pik. Nuk vjen. Është e madhe për zotin. Pafshi. Ashtë që janë tura. A e mbani mend këtë personazhin fantastik? Thua edhe një herë këtë shprehjen e fundit. Enver Hoxha, Enver Hoxha preu shpatën një herë për situatën. një herë për situatën. E truj zoti. Ai është klish, klish i thërmit, pik.